Shoqëria civile është duke zhvilluar në këto momente një protestë e cila ka të bëjë me drejtësinë që i është mohuar një shqiptari, Pëllumb Mar Nikolla, i cili ka vdekur në komisariatin e Greqisë kohë më parë, por që sipas si rezultati i dhunës që paramendohet nga ata që po iniciojnë sot këtë protestë, së dhunës e cila ende nuk është zbardhur. Vetë shoqëria civile, të kryesuar edhe nga familjar të Pëllumb Mar Nikollës, bëjnë apel që ministri i jashtëm shqiptar mos drekoj, mos aj dreka darka me homologun e ti grek, por të zgjidhë çështje që kanë të bëjnë me dhundimin e shqiptarve, me ndalimin e tyre për të kaluar në kufi apo gjërat të tjera si problemet që janë më shqetësuese për shqiptarët. Mund të ndishti dhe në përmjet pamjeve, kjo është protesta që është duke u zhvilluar në këto momente, janë banor të Lezhës, por edhe të shoqërive civile, pjesëtar të shoqërisë civile që kanë mbritur në Korç. Sigurisht është shkërkuar respektimi të drejtave të shqiptarve që jetojnë në Greqi, por edhe kryefjala ka qenë drejtësi në lidhje me vrasjen e Pëllumb Mar Nikollës në komisariatin e Greqisë. Tre bisedimet vazhdojnë edhe në ditën e dytë, janë ministrat e delegacionet janë në hotelin ku mbahet edhe ky takim, duke kryer bisedimet. Ende nuk dihet se çfarë kanë folur ditën e sotme, por që nga burimet e para bëhet me dije se thelbi do të ishte sigurisht prezent pas bisedimeve që kanë të bëjnë me kishën ortodokse shqiptare. Thelbi ditën e sotme kishte të bënte me varezat e grekëve që janë vrarë kryesisht gjatë luftës së dytë botërore në jug të Shqipërisë, por edhe çështje të çame si dhe kalimin e shqiptarëve në mënyrë sa më të lirshme në kufi. Pra këto pak a shumë duhet jenë pikat e bisedës së sotme, por që gjithçka është mjaft e rezervuar në dhënien e detajeve rreth bisedës së ministrit të jashtëm të Shqipërisë dhe atij grekë.